Përballimin e vojave të popullsisë për ujë të pishëm në kushtet e thatësirës dhe temperaturave të larta të verës kanë nxjerrë në terren task force-ën e ujësjellësit edhe në Durrës. Task force-a kreu kontrole për lidhjet paligjshme dhe abuzime me ujin e pishëm në aksin nga ura e Gjolës në Fushkruj deri në Shijak, ku janë vëzhguar me imtësi 65 subjekte private dhe familjare. Në periudha thatësire, lavazhet janë ndaluar që të përdorin ujin e pishëm për larjen e automjeteve. Përgjegjësi i repartit Shijakut Ivo Doci thotë se 5 lavazhe në rrugën nacionale pranë fushprezës ju shprehën furnizimin me ujë, ndërsa 3 të tjerëve ju konstatua se përdornin ujë pusi. Toleranca për subjektet private është zero, si dhe lavazhet janë zero tolerancë për arsye konsumojnë ujin e shpërdorin në mënyrën maksimume. Duke marr shkak nga kushtet atmosferike, nga thatësirat që kemi në këtë sezon veror, i bëthirë të gjithë familjarëve të mos e shpërdorin ujin, ta kursejn në mënyrë që të furnizohen të gjithë njerëzit në mënyrë të barabartë. Ujësjellës kanalizimet në Durrës ju ka bërthirje të gjithë abonentëve që të kursejn ujin e pishëm pasi stina e that e verës, po ndikon në paksimin e prurjeve të ujit nga burimi fushkuqes. Paralelisht me repartin e Shijakut edhe grupet të tjera të ujësjellësit, janë duke kontroluar për të ndërprer lidhjet e palishme nga Fushkruja deri në Durrës.